Ka su të zatut ku atë lëshen në konë atë da? Ka një atë lëshen shumë ku atë zare. Deli të kërë ku atë! Të të zate, kërë edhe! Aha, u qakvej dhe të dojë ku atë dhe teme. Arni se nazat, të e shtaj. Просто брзо завезли ма. Да не карат, бе, кому интересува? Водичка!
hop up.